Peizazhi mbrojtur Pogradeci ka panorama mbreslëndse dhe biodiversitet të pasur ujor dhe tokësor. Ai përfshin habitate të larmishme të liçenit të Ohrit, kadishullit të lin, plazhe të vegjël dhe të mëdhenj, burime uji të freskët, ligatina, shpella karstike, male të larta në sfond, vendbanime rurale dhe qytete të vegjël përgjatë liçenit. Qyteti i Ohrit dhe liçeni nga ana maqedonse gëzon statusin UNESCO site që nga viti 1979. Ndërsa liçeni i Ohrit nga ana shqiptare gëzon statusin peizazh i mbrojtur që nga viti 1999. Që nga viti 2019, i gjithë liçeni i Ohrit është pjesë e listës së trashëgimisë botërore që mbrohet nga UNESCO. Ngjitja në gadishullin e linit të shpërblen me pamjen më të bukur që mund të kesh të liçenit, fshatit lin, plazheve të vegjël, Pogradecit, Ohrit dhe fshatrave e rrotull liçenit. Në pikën më të lartë të gadishullit, ndodhet mozaiku i famshëm i linit i shekullit të 6. Ky mozaik mbulon një sipërfaqe prej 120 m² katror me figura gjeometrike, motive lulesh, zogj dhe peshqish që tregojnë botën e egër të zonës. Për nga bukuria, teknika dhe gurët e përdorur, konsiderohet si një nga mozaikët më të bukur të artit bizantin në Ballkan. Liçeni Ohrit, që ngjan me idet, me ngjyrën e kaltër, zhurmën e valve, pulbardhat, mjelmat, varkat e heshtura dhe shqiponjat që fluturojnë në malë të thatë, ka frymëzuar poetët, piktorët dhe fotografët. Kur je pranë tij, është e pamundur të mos kujtosh vargjet e lazgush Pogradecit. Dremit liçeri pa kufi.
shkakluar biliqerin pa kufir. Po përhapet dal nga dal një pëlhur si një hije. Në përmal e nërë lëndina, shkon minatës që po bie, duke spritur që nga qeli, për mi fshat po bëhet fir. E kudo krahin e gjër, më spoqit as pipëlim. Në katund kërcet një port, në liqer hesht një lopat, një shqipojnë një aratisur fluturon në mal të that. Futet zëmra djelushare unë fund të shpirtit tim. Tër fisi, tër jeta, ra, u dergj, e suri gjumi. Zotëroj më katër anë e rësira. Po tashi, duke nisur udhtimin mes për mes në Shqipëri, drini plak e i përmalëshëm, po mburon prej shën Naumi. Përveç biodiversitetit të pasur, liçeni i Ohrit është një atraksion i madh turistik për ujin e pasur dhe peizazhin e bukur rrethues. Qytetet e ngritura buz liçenit janë Pogradeci nga ana shqiptare, Ohri dhe Struga nga ana macedonase. Liçeni rrethohet edhe me një numër fshatash pikturesk, si Lini, Driloni, Tushemishti e tjerë. Në Tushemisht u luajt filmi Zonja nga qyteti dhe në vitin 1980 një shoqe nga fshati. Olga, personazhi kryesor i këtyre dy filmave, e bëri të njohur këtë fshat sa sot të gjithë vinë për të parë skenat e filmit si shtëpin, rrugicat, lokalin, burimin, lumin ku holli postierin, qendrën kulturore e të tjerë. Përveç skenave të filmit, fshatit i jep një kënaqësi të veçantë ta vizitosh. Teksa ecën rrugicave të kaldrëmta, syri të kënaqet duke parë oboret gjithë lule e pemë frutore, ujin e pastër e të ftohtë të burimeve, shtëpitë e fshatit prej guri dhe buzëqeshjen e banorëve që të hapin portën dhe zemrën. Bor, kamol, dardha, hurma, kumbulla apo ftonj. Fshati dallohet për glikot e qershis, kumbullës, arës, ftojt,
reçelra të ndryshëm, mushtin e manit dhe sidomos për prodhimin e verës që serviret në plosk ose kanë prej balte. Droni njihet për peizazhin e bukur Buzliqenit, shelgjit, burimet e ftohta, shëtitjen me varka, mjelmat dhe sidomos për shijimin e troftës me pika të kuqe, koranit.